duke provu bukë e djath, se kisha kohë që thoja do shkoj, do shkoj, do shkoj, meqë iu bë kaq shumë reklamë. Por deri tani, domethënë po shoh që nuk është ndonjë gjë e jashtëzakonshme dhe nuk është ndonjë bukë kush e di se çfarë. Thjesht është diçka ndryshe, normalisht se nga sanduiçet e zakonshëm që jemi mësuar të hamë. Por që jo një gjë për t'i bërë këtë reklamën kaq të madhe, domethënë, edhe që është kaq shumë shumë e mirë, domethënë duket diçka e zakonshme te ushqimet. Kështu që kush s'e ka provu, nuk është se ka humb ndonjë gjë kush e di se çfarë. Eh, kështu.